Lai Jaguar ni Rams, aia ca me full extra, me options. Oh, edhi, po t'ka marrë dhe i? Po, lai Land Rover ni ma Toyota Jusks. Urdo? Lai ka i Passat 2021-shit, Elisa Spiropoli, e ka mirë. Po lënga lek të matha, se më mërë pruna lavajji. Jo, zbëj lek me këto unë, zbëj lek me makina, to i lën ke unë se kam besin të unë, se unë nuk i qes laf e qaj gjenë për makine. Se qaj gjenë, qafsh. Po të shi unë prende pa them, qes laf e, se po qes qaj laf. Po na kujna një po. Me ne nuk qit mapa për. Po nga i bëre lekët jam, seriozisht, nëse mund na e thuash. Po, tash un laj tapetat e kryeministrisë. Lan tapetat? Po, tapetat e kryeministrisë. Po çfarë po i tapet 8000 lek bë me ulama, vash. Po janë to tendrat, janë to tendrat tani që është fryrë. Jo, lidhje me tender, nuk ka lidhje me tender. Un thash që laj tapetat e kryeministrisë të rrugëzave të korridoreve të jonës, po ça gjen tapet është aty i bëj lekun domethënë. E ke parasysh? Ço gjen tapetë? Po, po se vjen tapeti, sikur si funksionon. Erdi se ti s'i smeni vesh fare, erdi. Po valla e s'i smeni. Po bre, po punë në gjapre. Vjen kur vjen tapeta te kryeministis, unë sem pëntar, mos mos e prek asnjëni, e marr unë dërt par. Ende i fushi fshesh korrenti. E maj tapetin kështu drejt, jo me kësy ansori se mund bine gjë. Mos mos do derdhen, ha. Po i fushi i fshesh korrenti nga ato fuqishme, vetë del aty për shkakun këto tapetet e korridoreve, aty mund dalin nga 30 gram kokainë për urdhë. Për tapet. Jo, e. E vaji se kom sa korridoreve. Po këto zyrave këto kështu apo? Aty ka më shumë, shkon 70-80 gram. Aty gjen edhe kështu, gjen tuba 50 euro, 100 euro. 100 mijë lekë. Ato me kujtim gjuzin me këtë gjëra. Do t'jep çuçi me gjatë tapetit apo? Un them që ti gënjen se s'lejohet kokaina në institucione tani. Ç'është ky muhabet? Un ato gjej. Nuk e di që un e di që s'lejohet. S'lejohet as në institucion, s'lejohet as në përdorim vetjak. Se është drogë lart. Po si ka mundësi që gjendën apo është normale? Po tash ku ti gjau mbin aty. Bin, ke kara. Po mirë te po un kam i hall tjetër domethënë se kur vjen zakonisht kur vjen ai tapeti kryeministrit. Po nga më falë, nga e diti që është tapeti kryeministrit? Po e diun, se posh tapeti është tapeti kuq me i hanë të bërës dhe posh ka të gdhen me këtë e ke dhurat për mjullet në shkollave me dashuri të e, inicial. Kush është të e jama? Erdogani, brata, i me Erdogani. Dhe që kush mund tjetë të e? Po që tapeti, është tapeti bukur e? Po është tapet persian me qime kuqet gjata kaq. I gishtë e kaqime shu, i tunë, i bërë shu. Imagino që am ledha du, ha? E ti që am ledha, për të shi se edhe unë s'kom shumë kohë, se jam biznesmen. Dhe dhe të me ju të targjoj kohën ti me të vlefshme, të vlyrë. Dhe shi unë të kur shku në erë në fund e tapet në këti, të shku në këshu lëp edhe mbranja tre vule dhe me të henë. Vula? Vula? Të shi, pëjt, një sekundë i kam djep. Kam të dyja, këtu dhe këtu, se këtë e kam aj veç. E që vula shë? Qërë të dyja e? Kjo është vula spakut. Është vula FBI-s edhe vula PD-s. Vula PD-s të zyre ramëse? Pe. Tashi, aty ka qenë tapet, se ti ti ka hum, i ka ra, aty e me shkunet. Mirë këto dyja bëhajt se ka një justifikim, pa e për dësë që do këtë tapeti Ramës, apor? Ure, këto, tashi, unë që të treja, nuk e di sot dun këtë tapeti Ramës. Po, këto të dyja veja gjej vejnin, spakut e me përgërisë, po vra, duhet, FBI-së. Ata shite. Tashi, unë kam hallin për ne i desha me folme ju që këtë për dësë, ku ta qoj këtë? Të qoj doktorit, apo të qoj Alibeut? Të jap një mendim, të jap një mendim si qertë, ik tako liken, i lirë metën, ik tako e dhe bisedoj njërë me atës. Me taku i lirë metën e? Po, ik tako njërë. Se i kolega i... Po nuk e ti, jo, nuk po them, a i mund t'jabi një mendim, nuk po them të gjëra. Po të shkotë t'jabi. Ik se kolega, ik... Po që t'i moshër, uet për? Po do një me la makinën, është i levasht tjetë këtu për bërë. A, u të... E u këtë da mendimin e mërë? U të